Janë mbi 2000 banorë në qytetin e Leskovikut, të cilët prej vitesh konsumojnë ujë të ndotur dhe shkak për këtë, mbetet rrjeti tej të amortizuar. Përballë kësaj situate, banorët mjaft të shqetësuar thonë se prej më se 10 vitesh ata vuajnë mungesën e ujit të pishëm, ndërsa edhe ai pakuj që u vjen me orar është mjaft i ndotur. Po sipas tyre, situata agravohet më tej, sidomos gjatë rreshjeve të shiut, pasi amortizimi të bacioneve bën që uji të bashkohet duke shkaktuar turbullim, çka e bën atë të pakonsumueshëm. Shqetësimi për ujit të pishëm në zonën e Leskovikut është problematike. Kur vinë shirat, gjëzën shirat, këtu 30% mbetet ujë pastë, 70% vjen lumë. Do më thënë është i papishëm. Qytetin Leskovikut kam më se 3 vjetë që povuan për ujit të pishëm. Në sinën e Beharit vjen me orar, maksimumi një orë në depitet ujit. Dhe kryesisht në kati 2 e lartë, shumë zorë se të shkoj ujtë. Ndërsa në sinën e Dimrit, ujë vjen i tupërt me vera, me meturina, gjë që është i pa konsumushëm. Situata alarmante pronohet edhe nga përgjegjës e higjienës në qytetin e Leskovikut, Elida Çepo, e cila thot se shqetësimi i banorve është mëse i drejt, pasi ujë që rjet në qezma është i pa konsumushëm për shkak të përmbajtjes së lartë të ndotjes. Qetësimi i banorëve të Leskovikut për ujin e pishëm është i drejtë, pasi në kohën kur këtu na bien shirat, uji na vjen i turbullt. Unë kam ngritur këtë si problem, edhe jemi në pritje të zgjidhjes. Edhe pse është ngritur disa herë ky shqetësim pranë Këshillit Bashkiak, por edhe pranë drejtorisë së higjienës, askush nuk ka marrë masa për zgjidhjen e situatës, duke i lënë banorët në mëshirë të fatit dhe përballë rrezikut për përhapjen e epidemive.